pak ditësh, ndoqa në një intervist themelues të kompanisë Amazon, Jeff Bezos, kur thoshte se e vërteta është e parehatshme. E vërteta është e parehatshme, por çfarë do thotë kjo? Bezos thotë se 10.000 vite më parë, po të shkoje në një fshat primitiv të kohës dhe të miqësoheshe, të shoqëroheshe me vendasit, mbijetesën do ta kishe pothuaj të garantuar. Por nëse do shkoje aty dhe të flisje të vërtetën, me shumë mundësi do vriteshe. Do vriteshe në mënyrën më të dhunshme, vetëm e vetëm për të të mbyllur gojën, që e vërteta mos të dëgjohej më. Por po të shojmë historinë e njerëzimit, kjo luftë ndaj së vërtetës është përsëritur në mënyrë ciklike. Shumë shekuj më parë, Jeanne d'Arc guxoi të thotë të vërtetën dhe dogjen të gjallë për këtë të vërtetë. Pak më vonë, Martin Lutheri guxoi të thotë të vërtetën. Ai u tha të korruptuarve, boll vollët o të korruptuar, dhe ndëshkuan si të pa fe. Aso kohë përsëri, Papa Calvin dogjin turnë e druve Miguel Servetin, për faktin e vetëm sa ju guxoi të përsërit të vërteta shkencore mbi qarkullimin e gjakut. Papa thot, e dogja thot, sa ju flisht sa ju me konsideron të muat të neveritëshëm. Por, këto janë një kohë largë. Mirë po, po të vim me afer, kohë sonë do të shojmë se Mahatma Gandhi guxoi të thotë vërtetën dhe burgosën për këtë. Lista është e gjatë. Nelson Mandela guxoi të thotë vërtetën dhe burgosën për 27 vite. Pietro Arbori guxoi të thotë të vërtetën dhe burgosën për 28 vite. Për fat të keq, ky qendrim, ky dhunim ndaj së vërtetës vazhdon edhe në ditët e sotme. Sigurisht, nuk është më aq i përhapur, por vazhdon, vazhdon akoma. Në Tunizi, lideri i opozitës është i arrestuar. Ugandë, Iran, Venezuela, gjithashtu Uganda kanë arrestuar liderin e opozitës. Rusia, marrë në burg liderin e opozitës. Po pse? Sepse të gjithë këta kanë folur troç, kanë thënë të vërtetën në këto vende, që dhe bota t'i di dhe t'i njohë. Si e shihni, ky fenomen sot nuk ndodh më në vendet e lira europiane, as në vendet tjera të lira, por ndodh vetëm në vendet jo demokratike, si Irani, Rusia, Bielorusia, dhe për fat të keq të çdo shqiptari, ky virus ka ardhur tani edhe në Shqipëri, në një vend antar të NATO-s. Dhe nuk kam fjalën këtu vetëm për ngjarjen më të fundit, kërkesën për arrestin e Sali Berish. Jo, jo. Simptomat e kësaj smundje kanë të paktën vite që janë shfaqur dhe me kosto shumë të rëndë e të lartë për Shqipërinë. Një dënuar që sot është në burg me Gonigal, zyrtari më i lartë, më thosë ndër më të lartit të kundër zbulimit amerikan, korruptohet nga Edi Rama dhe shpall Sali Berishën non grata, kur e vërteta është se s'kishin asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument kundër meje. Në sy të gjithë botës i vidhet vula Partisë Demokratike, kur e vërteta është që shumica dërmuese e demokratëve në dy pas zgjedhje dhe në tre votë besime kanë zgjedhur Sali Berishën si liderin e opozitës demokratike. Në atë merri që kanë prej ti, ndalohet emri Sali Berish në fletën e votimit, kur e vërteta është se koalicioni unanimisht, me shumë shkresa dhe deklarata, e kishin zgjedhur atë kryetar të koalicionit. Tani duan dhe ta burgosin Sali Berishën, por e vërteta është se për të bërë këtë nuk kanë asnjë provë ose fakt dhe kur nuk do të kenë. Dhe për këtë ju rikujtoj se unë nuk jam as i akuzuar,
jam thjesht një person në hetim, që mbas 3 vitesh hetimi shterus, nuk kanë gjetur dot asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dëshmi, asnjë dokument kundra meje. Në këtë rast shtoj se me akuzën e fundit që bëjnë se jam Arber Maltezi, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe Dhëndri im, ka marrë në përputhje me çdo procedurë ligjore pronë të trashëguar 410 metra tokë nga 1 miliard e 577 milion e 400 mijë metër tokë që kanë marrë të kthyr ose kompensuar mbi gjysëm milioni shqiptar. Me këtë akuzë faktojnë dhe provojnë dështimin e tyre total, të turpshëm dhe përfundimtar ndaj Sali Berishës. Ndaj sot këtu para jush, e vërteta më autorizon t'ju them të gjitha tyre që akuzuan pa asnjë provë, fakt apo dokument për korrupsion Sali Berishën. Zonjë, zotri, sër, madam, ekselans, honorabel dhe çfarëdo titulli apo funksioni që të mbani, para se të përsërisni këtë gënjeshtër, këtë akuzë për Sali Berishën, kontrolloni xhepat tuaj. Unë jam Sali Berisha. Me fuqinë të vërtetës nuk më poshtem kurrë. Të dashur miq, pikrisht se nuk kanë prova. Ky arrestim mund të realizohej vetëm nga një zinxhir shkeljesh ligjore, aktesh antikushtetuese. Nga të gjitha institucionet që dolën zbuluar se marrin urdhër politik dhe se janë të gatshëm të shkelin çdo ligj, çdo normë, çdo nen të kushtetutës së këtij vendi për zbatimin e urdhrave politik. Po pse gjithë kjo luftë kundër Sali Berishës? Pse po ndodh ky agresion tashmë 2 vjeçar kundër opozitës? Pse ky regjim është kaq jo rehat, kaq armiqësor, kaq i tmerruar nga opozita dhe me opozitën? Aq sa janë të gatshëm të shkatrojnë pluralizmin, kushtetutën, parlamentin, drejtsinë, vetëm për të na luftuar ne. Është e qartë, miqtë mi, këto 2 vite ne kemi prishur rehatin, kemi tronditur gjerë në palë se diramen, narkokraturën e ti, sepse kemi treguar të vërtetën. Opozita luftohet, sepse kur qeveria u çan vesh qytetarëve, Shqipëria është Europa e Ballkanit, të rikujton Sultan Hamidin kur thoshte se Shqipëria është, ja, shqiptarët janë otomanët e Europës.